Unë e kam, o jo, unë e kam krejt problemin, unë e kam krejt problemin se unë pak e kam deformim profesionit, i jap edukat popullit. Qysh Jo, jap s'është edukat? deformim profesioni me jap Jo, është edukat. deformimi jami, është Jo. unë e kam Ajo si është që si e deformim. mirë e një njeriut nëse jap edukat. Taulant, meri deklaratat e mia pej 2000-ës, kur jam marrë në Kosovë, që janë ndru katër kryetarë të federatave, e deri që tash unë i kam deklaratat e njëjta. Nuk është i njëjti rast me ty. Edhe këtu, Po unë që ta s'po Edhe dëgjoj, këtu- unë sot po çka po dëgjoj këto, po që ata pe që ata pe Edhe këtu shpërfaqe. Ndru i kanë qëndrimet. ndryshu qëndrimet, Po, kur o konë se të çka ka punu. të keqe me ndryshu Jo, qëndrimet. nuk ka kur gjë të keqe. Qëndrimet Nuk ka- i ndryshojnë, nuk ka nuk është kur për gjë të çështje keqe. personale qëndrimet, po i tregoj për Qëndrimet shka. krejt në rregull, po është problemi Po, dhe tek kur kam është qenë jetën problemi- këtë sen e kom është pasur, problemi kur kam tek qenë brenda kredibiliteti. federatës. Sa ki kredibilitet pastaj? Po kredibilitetin e vendos tjetër kush. Kush e vendos? Kredibilitetin e vendosin që ata që ta japin besimin, që ata profesionistat, që ata që bën biznes, që ata që E, po, që zotni të japin i nderuar, bursa, që ata që të japin ndrimi i deklaratave- thirrjen nëpër komitete ndryshme. Ndrimi i deklaratave, mbrana një afatit. Çfarë ndrimi i deklaratave? Hajde veç Ndrimi i më merre një deklaratave- shembull, një shembull merre konkret se tash na mund Veç me pak fol. se kështu. ti avokat me profesion edhe ma Jo, jo, mu po tash kështu, kur tu unë- ndrimi deklaratë ti po ka nëse për don me çështje ndigju, personale. kallzoj. Unë jam të fol Jo për fenomen. personale. Unë për fenomen po flas. Jo, edhe unë po flas për fenomen. Fenomen, po është flas fenomen në në Kosovë, që kur kam unë interes flas qështu. Nesër s'kam interes flas Jo, ndryshe. no, nuk është për bën interesi kështu. personal të. Kështu Qa nuk ka bën. këtu të infrastrukturës sportive E me kemi interes të njëjtin- personal. Na jemi, na, do me thonë, na në Kosovë. Unë po ta tregoj mënyrën qysh është e Unë mundshme deklaratat, me krejt në u rregull, zhvillu unë pajtona me infrastruktura, mënyrën ti tone. kapësh Pse nuk e qëndrimin fol qështu? deklaratave, Pse nuk s'ka e fol lidhje, qështu? Alden. Pse nuk e fol qështu sa e kom pranë Po federat? ku fol? Ku fol, po ti s'ke Nuk të dëgju. kom ni. Po ti s'ke ni, se s'ke dash me Nuk ni. të kom ni. S'ke dash me Nuk ni. të kom ni që ke fol qështu. S'ke dash me ni. Jo që s'kam dash me ni, po unë nuk të kom ni se s'ke fol Jo, qështu. unë edhe kur jam kanë federat, jam kanë që televizion, jam kanë shumë televizione tjera ku tjetër kush s'ka guxu me shku. Edhe kum shku sepse unë kum mbroj që qëndrimin tem, apo nuk kam E mujt. unë e kom fol, kur tjerë s'kan guxu me fol. Në Edhe rregull, foli unë s'po gjithë. ta, unë nuk po Edhe ta foli mohoj. gjithë. As nuk po ta mohoj që ki fol as ke fol. Unë veç po jap që ato që the po jap për publikun, nuk po jap për publikun, po tregoj çka janë të mundshme mundësitë. Nëse s'janë ti mundesh me thonë jo Taulan nuk është e vërtetë çajo, se nuk është e mundshme. Ato mujna Alden, me më ditë jap ish kur argumente. bëhet e mundshme. Po jo më Këto shumë janë- personale, mundesh me Ja, argumente apo ja, po. ja, Ti ja. më shosh personale, personale, shumë larg po thoj ke personale. ndryshu deklaratë. Jo, jo, po qëndrojmë larg personale, Po, s'ta diskutojmë Unë një po flas për profesionale. fenomenin. Ti kallzam nëse Nëse s'është do ashtu, jemi ti për ta ndryshe, nuk është po ashtu. e ndajmë Fenomenin, krejt. Shumë e thjeshtë. fenomenin e analizove. Po. Mund me konë shumë kollaj, që ashtu që është po thu ti. Mundesh mos më mund pajtu konë- nëse ki argumentin Unë ndryshe. nuk moj, jo, unë nuk moj me ditë, a mund më bëhet që ashtu, mundet mu realizu nëse ka njerëz Ju staf. që e ki në Shqipëri, e ki Shqipërinë. Unë e Për di shembull. që ka në Shqipëni, unë Për e di që infrastrukturë sportive. shponohet, unë e di që Se shponohet. kanë as ligjin për Unë e kam sponsorizim. shokët e mi që punojnë me Qeferinin, shokë që kena luajt bashkë futboll. Unë e kam shok Qeferinin, edhe koleg, bashkëpunoj me ta. Ti shok Qeferinin se ki heq.